Rreth 500 banorë të fshatit Radovesh në njësinë administrative ushtrojnë në bashkinë e Bulqizës, po përballen me mungesën e ujit të pishëm në këto ditë të nxehtë akorriku. Vetë banorët e Golobordës shprehen se prej 30 vitesh askush nuk po investon në këtë zonë, duke e lënë më të përpambetur në të gjithë Bulqizën. Banorët e irrituar me të gjithë drejtuesit vendor në këto 30 vite pluralizëm thonë se të gjithë ata që zgjidhen në krye të bashkisë apo deputet shkojnë në këtë zonë vetëm për të kërkuar votën e më pas as që kujtohen më aty. Ata shprehen se problemet më të mëdha janë mungesa e ujit të pishëm dhe infrastruktura rrugore. Banorët kanë një çezme në qendër të fshatit e cila ka shumë pak ujë dhe se duhet të mbajnë radhë me orë për të mbushur ujin që ju duhet për konsum. Gjithë natën rrim të pijmë pak ujë të përdmin. Edhe kanë shtëpit këtu, shifes gjithë anëtarët janë këtu. Në Golobord nuk ka vu dorë njeri, 30 vjetë demokrati. Gaura e shupendës e lartë, ka vdek Golobord. Vjen në një me fitu votat, do bojmë kështu, do bojmë ashtu. Kur gjo? Ujtë të pishëm jo, vadit jo, gjade jo, një pasurohet, të gjithë desin. Qëtë është Golobord e ka la shumë rapë? Shumë rapë. Shikojnë vetëm Bulqizën, Shupenzën, për Shkupin. Ska vute rrë. Edhe ne jemi di branë. Ose të kalojme Macedoninë. Ma mirë të kalojme Macedoninë, sa të meri... Mos të jemi të jena Shqiptarë. Kalojme. Turpo që themi jena Shqiptarë. Si e di Rama, si Sali Berisha, gjdo... Njëjta. Njëjta. Ujtë edhe rruga. Ujtë nuk kemi me pi ujtë. Skena me pi ujtë. Për të jetuar. Po skemi ujtë. Nuk në ka lanë mrapa shumë. Na ka lanë mrapa shumë. Ujtë pishëm. Domos neve Golloborda, nga që rene që e këtej në ka lanë shumë. Gaure që pëndës kënej. Ka, as ujtë, as gjithë shteti nuk në ka pa fare. Vetëm kërkojnë votat. Kur vjen votat? Kur vjen dita e votat? Vrap votat. Atere vrapojnë. Vrapojnë. Ne... Neve dum ujë, drita, nuk dum gjë tjetër. Ujë të pishëm nuk kemi, bënë atë. Ujtin e kanë 3-4 shtëpije ujtin. Tër shtet nuk ka. Kryetari i fshatit Radovesh Hajrullah Alushi tha se problem për mungesën e ujit ka edhe shkolla fillore. Ai u shpreh se këto probleme janë bërë të ditura të gjitha bashkisë së Bulqizës, por deri tani nuk është gjetur një zgjidhje. Problemet në fshat nuk kanë të sosur, për arsye se në radhë të parë ujtin e pishëm e kemi pas probleme dhe e kemi prapë. Disa herë unë si krye plake kam bërë problem edhe me Melem Damzin, edhe me Lefteralën, si kryetar edhe ekzistues është, që të bëheshte si që janë fshatrat e tjerë tu. Ne në radhë të parë nuk kemi ujë edhe ke shkolla, nuk kemi ujë ke xhamia. E kam ngrit këtë problem edhe në mbledhjen që kemi bërë ke shkolla me Melaimin, po edhe në mbledhjen tjetër kur erdhi Lefteri për të bërë buxhetin e 2020-s, edhe i kam thënë që kam shumë probleme me ujtin e pishëm, edhe ankesat janë të ashtu, duket vetë, ja ku është, për arsye se mbaroj puseta, është koriku, tani çdo gjë kam mbaruar, edhe ujrat shterojnë. Po mendja mos na shteroj të paktën. Kemi mundësi që t'i bëjmë këto gjëra. Jemi pa ujë. Edhe fshati është katandis keq për mendimin tim. Fshati Radovesh nuk ka problem vetëm mungesën e ujit të pishëm dhe infrastrukturën rrugore, por edhe ujin vaditës.